Në grupin e kontaktit për mbrojtjen e Ukrainës merr pjesë krah superfuqive të botës. Kështu, ushtria e Republikës së Kosovës do të bashkohet ushtrive më të forta për t'i dalë në ndihmë edhe me vepra shtetit nën pushtimin rus. Me që nuk dërgon dot armatim në Ukrainë, forca e sigurisë së Kosovës do t'i trajnoj pjestarët e ushtrisë ukrainase në deminim. Kjo si fillim nga që, si që mëson ekskluzivisht Klani, si pjesë e programit, instruktor të FSK-s do të bashkohen ekipeve trajnuese të mbretrisë së bashkuar në kuadër të programit Interflex, që është operacion shumë kombësh i trajnimit të ushtrisë Ukrainës që udhëhiqet nga ushtria Britanisë së Madhe. Zbarkimi për të ofruar ushtarakëve trajnim bazik do të ndodhë gjatë muajve të ardhshëm. Veç kësaj, Kosova përmes ministrave të mbrojtjes në takimet e grupit të kontaktit për mbrojtjen e Ukrainës, shtet që ende nuk e njeh Kosovën, ka premtuar trajnime edhe për kërkim shpëtim dhe mbrojtjen nga materialet kimike e biologjike si dhe transport të ndimave. Kjo do t'jetë hera e parë që FSK zbarkon krah ushtrive tjera për ndihmë ushtarake, ndërkohë që krah ushtrisë së mbretit ka shërbyer edhe në ishujt Falklands e më herët edhe në Kuwait bashkë me gardën e Iowa-s.